Ndasit brenda Partisë Demokratike vijojnë të jenë të thella, ndonë se në protestat e fundit të organizuara morën pjesë deputet nga të dy këto grupime. Por kur vjen puna tek reforma territoriale, ndasit shkrihen dhe që të dyja palet duket se kanë qëndrim të njëjtë. Burimin nga grupimi drejtuar nga Enkele Dalibeja i bën me dije se në tryezën e reformës territoriale do të kërkohen të paktën 80 bashki, ndarje kjo sipas të cilëve synon të afroj shërbimet me qytetarët. Të njëjtat burime bëjnë me dije se socialistët kërkojnë ndarje të re sipas rajoneve, teksa numrin e bashkive kërkojnë ta ulin akoma edhe më shumë se sa është. Ndërkohë edhe nga grupimi Berisha, edhe pse nuk janë pjesë e komisionit për reformën territoriale, shprehen se numri i bashkive duhet të rritet. Por pavarësisht këtij qëndrimi që është i njëjtë nga të dy grupimet, kryetari i zgjedhur i Partisë Demokratike, Sali Berisha, ka kritikuar komisionin e ngritur parlamentar, teksa e cilëson kreun e grupit parlamentar të Partisë Demokratike, Enkele Dalibeaj, si të kapur nga Rama. Pavarësisht kësaj, mbetet për të parë se çfarë do të ndodhë në shtator, ko për të cilën ish kryeministri ka premtuar dy betejë njëherësh, atë politike në institucione, por edhe betejë me protesta. Nga ana tjetër, është vendimi gjykatës së apelit, që mban pengë rrjedhën e ngjarjeve në Partinë Demokratike, pasi ndonë se Berisha është legjitim, sipas demokratëve, nuk është i legjitimuar sipas institucioneve.